Bëni vëmendje. Po. Kush është personi këtu? Po, kush është personi këtu? Kur vjen personi këtu fol vetë. Edhe unë ka kallzu vetë. Edhe unë ka kallzu Jo. vetë. Po jo more, unë e kam dëgju media. Ashtu thot kjo. Po, po, hajt, fal. Jo, s'është personi këtu. Kur vjen personi këtu Përmenden fol emra nga vetë. jashtë. S'kena Unë e kam informacion. thënë këtu. Do më thonë, për momentin e gjithë shtëpia është e bindur që ka me hi personi. Tani nu, s'po du me i dhonë kështu ide kush është që ky personi që ka me hi. Po flitet për Limin. Aty mrena se i thot në një moment Labi, ajo, Benita vet kush është vajza tjetër, Labi thot ajo që është në jacuzzi atje u la. Ama sa ku e mur vesh, do më thonë, kjo po shihet qartë që dhoma rrëfimeve ju jep informacione që aty ndodh jashtë. A hena se Limhoti është çështje tjetër, veç ku pe din shtëpia që pas ka me hi dikush mrena e tani na jep informacionet që kjo është shumë e çuditshme. Merre ngoni që të pjesë mirë e kuptoni sa e çuditshme është ku e ditën shtëpia që të pjesë.